Sot me shkurt e Shqip, kam ardhur në Prizren. Të zbuloj se kush është Destan Berisha, ose si që njëhet ndryshe, Bilusha. Destani, çmendi një botë të tërë, jo vetëm shqiptare, jo vetëm amerikane, por edhe më shumë se aq. Unë do të ndjek në këtë dokumentar të gjitha hapat që ai ndërmori për një vënd jo më të mirë, por për një vend të masë normal, për një Shqipëri jo vetëm të bashkuar, po për një Shqipëri që i përket trupit të saj. E ndjekim. Me emrin e Destan Berishës jam njohur si fëmi. Që është historie e përpjekjes veçanërisht e emigracionit shqiptar, që është me mira më mirë njerëz, të cilët nisën një luftë kundër ideologjisë komuniste, po e cila në vetvete ishte thellësisht një luftë patriotike nacionaliste për të çliruar territoret shqiptare. Për sa përket Destan Berishës në vetvete, është fakti që ai është një antihero klasik. Ishin mësuar, ishin trajnuar që të mos zbulonin sepse edhe dokumenti deri në 2013 ishte top sekret, ai ishte mbajtur në sekret edhe me veti në varr. Falte Guzzini, ai përfundon deri në gazetat më të rëndësishme të botës. Vetë historia e komunizmit në Shqipëri, por edhe historia e komunizmit në Jugoslavi. Destan Berisha do të bëhet një prej agentëve që u hodhën me aeroplan në Shqipëri, por edhe që shpëtoi disa herë gjallë. Shqiptari i Cias, pjesa e parë. E veçanta e këtij libri mbase është fakti se duke lexuar jetën e një personi krejtësisht po them anonim, një personazhi mbase jo mirëfill historik, mund të kuptojmë një epokë të tërë. Mund të kuptojmë gjithë historinë në varfurme të marrëdhënieve të shqiptarëve me komunizmin në një kontekst më të gjerë se thush ndërkombëtar apo global. Sepse te ky libër njërin anë është vetë historia e komunizmit në Shqipëri, por edhe historia e komunizmit në Jugoslavi. I lindur në fshatin Bilush të Prizrenit, Destan Berisha është një emër jo shumë i njohur për publikun e Shqipërisë. Prej një jetë të vështirë mes Kosovës dhe Shqipërisë së Lirë, pak vite pas luftës së dytë botërore, Destan Berisha do të bëhet një prej agentëve që u hodhën me aeroplan në Shqipëri, por edhe që shpëtoi disa herë gjallë. Me emrin e Destan Berishës jam njohur si fëmi, rreth viteve 90-ta, kur unë isha 70 vjeç. Edhe mbaj mend ato memorje të shkëputura kur brenda familjes tonë të ngushtë përflitej edhe flitej emri i tij, mirë po me një droj, me një frikë. Edhe kujtoj ishte dimën kur një mik i familjes i kishte sjell një videokaset nga ato miqërita të vjetra, ku Destan Berisha kishte rrëfyer gjithë historinë e jetës së tij. Edhe ku dëgjoja atë shprehjen me amerikant në Shqipëni,
mirë dit, jemi hedhë, kemi kalu, e të tjera, por për moshën, për fëmirin, nuk arrija ti zbërtheja dhe ta kryoja një piktur. Edhe e di që në atë kohë na u kërkua për gjithve, për më të rriturve dhe në familje që të mos e përhapnit, mos e flisim askën se kishim pa një kasit të tillë, sepse emri Destan Berishës në vitet 90-a, kur Jugoslavia po shkërmoqej dhe po përgjokej me luft, ishte emër i ndaluar dhe ishte armik i popullit për Jugoslavinë atë kohë, si një antikomunisti i përbetuar edhe nacionalist në fillet e luftës dytë botërore. Dhe aty pastaj ka një disa vite ndërprerje dhe kaseta e lënë në gjysmë më vazhdon, pra më rikthehet në 2015-ën, kur këtë rastësisht e kuptoj që janë deklasifikuar dosje të tëra të CIA-s, të CIA-s, lidhur me operacionin sekret të saj në Shqipëri në vitet 49-53 dhe për mua normalisht ishte një sa intriguese ishte edhe provokim për të parë dhe për të hulumtuar se çfarë ka dhe në mesin atyre dokumenteve ishte dosja Destan Berishës me sa mbaj mend janë mbi 400 raporte për të. Edhe normalisht kur jam familiarizuar dhe kam pa me një shpejtësi leximin e atyre dokumenteve, kam pa që dhe kam kuptuar që një histori jo vetëm e Destanit është në ato raporte, por është edhe historia siç e kam shkruar në libër, historia e shqiptarëve në shekullin 20. Sepse përmes si një farforme ne e kuptojmë edhe çfarë ka ndodhur me shqiptarët në dy anët e kufirit. Edhe kështu që thash, ok, si gazetar, si dikush që e don shkrimin, që e don letërsinë, që e don historinë, edhe mbi të gjitha jam i vetëdijshëm për të kaluarën e popullit ton, thash, ok, këtë histori duhet me ndohet edhe me të tjerët. Edhe kam vendosur ta shkruaj pa e ditur se ku do arrija, pra si do të dilte produkti final. Historia e Destan Berishës është atipike, krahasuar me historinë individuale të atyre mira shqiptarëve të cilët u përfshin në operacione sekrete të britanikëve dhe amerikanëve për të rrëzuar regjimin komunist në Shqipëri. Dhe kjo për shumë arsye. Destani kishte pas një jetë vështirë, në fund të fundit ishte një shtetas pa dhe, sepse Kosova kishte një status të përqartë, dhe ati dëshira e madhe për vendin e vetë për ta pasur të lirë, e përktheu në luftën kundër komunizmit. Dhe kjo ishte një përpjekje e cila i krijoi atij mundimin të shumtë, të pakrahasueshme, që nga fillimi i pushtimit në luftën dytë botërore dhe më pas me ndarjen e botëve në mënyrë ideologjike ku sërish Shqipëria mori një rrugë që nuk ishte e këndshme për shumë shqiptarë. Jo vetëm për faktin që Shqipëria para 39-s u vendos në diktaturë egër komuniste, po edhe për faktin tjetër që pjesa tjetër e territorit shqiptar nën ideologjinë komuniste, e cila nuk ndryshonte shumë nga çka kishte ndodhur më parë, kishte zaptuar sërish Kosovën dhe kishte vendosur një diktaturë të re. Në tjetër rëndësishme, për sa i përket Destan Berishës në vetvete, është fakti që ai është një antihero klasik. Do të thënë, është ne e mësuar të lexojmë edhe të personazhe që glorifikohen, himnizohen, edhe kanë këto elemente të heroit, por ndërkohë këtu bëhet fjalë që protagonisti është një antihero, pra nuk është domosdoshmërisht idealist, nuk është domosdoshmërisht shumë i mençur, shumë i ditur, shumë i kultivuar, i arsimuar, i shkolluar, siç e kemi neve një farë tradite për ta zbukuruar, për ta shoqërosur personazhin kryesor, por është një personazh i cili në farë mënyre nuk e ka këto dimensionet e idealizuara, por është personazh i thjeshtë, por që është që si thosh rritja e jetës e përfshin disa gjëra të rëndësishme dhe këtu është elementi i rëndësishëm dhe i vlefshëm me këtë leximi i të kësaj vepre, është që fakti që nëpërmjet jetës së një personi të thjeshtë ne kuptojmë një histori e ri dhe ngjarjesh të komplikuara. Pra, është kjo lloj qasja e sotshme e trëfimit të tregimeve të nëpërmjet historive të jetës që e bën edhe më të kuptueshme realitetin historik, ku nuk kemi realitet historik të shpjeguar vetëm me kronologji, me fakte,
që bëhet e mërzitshme dhe faktikisht e konsumueshme vetëm nga një segment i kufizuar i shoqërisë që ka interes theksuar te historia, por kemi lloj popularizimi të historisë ku një herazi në kuadrin edhe të romanit historik, por edhe të jetës së këtij personi pra në këtë kulturë romani, bëhet e qasme një histori e vështirë edhe e rënd e popullit shqiptar përfaqësuar me këtë lloj peripecie kalvari të mundimshëm të Destan Berishës. Dosja personale e Destan Berishës në CIA përmban 290 faqe. Këto u bën edhe materiali bazë që autori dhe gazetari Bashmir Xhemaj të shkruante librin Një Shqiptar në CIA. Fillet e para, kontaktet e para të Destan Berishës me CIA apo me zyrtarë të CIA, që ishin edhe disa shqiptarë amerikan, mirë po edhe amerikan, janë dikun në fillim të 48-s, pra të vitit 1948 në Greqi. Sepse pas përfundimit të luftës së dytë botërore me vendosjen e komunistëve në Shqipëri dhe në Jugosllavi, pra në Kosovë, të gjithë nacionalistët, të gjithë armiqtë të themi të pushtetit të ri u detyruan të ikin, të largohen nga Shqipëria dhe Kosova dhe kryesisht u vendosën në Greqi, pra në ato kampet e famshme, ku jeta ishte shumë e vështirë dhe e mundimshme për të gjithë ata, sepse ishin kryesisht figura politike se cili, mbaj mend që edhe Abaz Armeni, edhe Abaz Kupi, e plotë të tjerë, fillimisht arritën në Greqi dhe pastaj në vendet e tjera. Dhe aty është fillimi i parë i kontakteve, në përkampe duke u përpjekur të rekrutojnë shqiptarë që ishin trima, që ishin lojal, edhe që ishin luftëtarë të dëshmuar, luftëtarë të zotë, sepse Destani vinte nga një përvojë e tij në luftën e dy botërore, ku kishte një qetë nacionaliste në rrethin e Prizrenit, pra kryesisht herë bashkëvepronte, herë jo me grupe të Gjaferdeves, mirë po ai ishte më i shkëputur. Edhe aty është kontakti i parë. Në momentin që rekrutohen, madje unë në dosje kam gjetur edhe një letër aplikacioni ose letër dëshmie ku ai merren të gjitha dhënat personale, është disa faqe. Aty ai jep të dhënat e tij personale dhe mbi të gjitha kur pyetet se për çfarë po e bën këtë, për çfarë po i bashkohet këtij operacioni ose kësaj ndërmarrje, a dëshiron të kompenzohet materialisht? Ai thotë jo, sepse këtë po e bëj vetëm për Shqipërinë e rike, pra po e bëj me idenë që ta bashkojmë Kosovën me Shqipërinë dhe ky është motivi i tij i parë dhe i fundit që e shtyn për të bashkuar. Në momentin që hyn këta bëhen pjesë, atëherë trajnimet specifike bëri dikun dhe të përgjithshme, ushtarake, se si të gjenden në teren, pastaj mësimet me parashut, nga se përdorimin e armëve ata nuk ishin nevojë sepse vinin nga lufta, por edhe mësimet e radios, radiolidhjeve që duhet komunikonin me sapo të hedheshin në Shqipëri, u bën gjitha në Itali. Janë bërë fillimisht në Bari dhe pastaj janë bërë në një zonë përreth Romës dhe Destan Berisha aty kanë bërë trajnimet e para. Agent ose instruktor të tyre kanë qenë edhe amerikan, kanë qenë edhe italian sepse bashkëpunon edhe me shërbimin italian të kohës. Edhe ky është ajo koha kur ai së bashku me disa kosovarë të tjerë në grup e morin trajnimet bazike dhe vendosin që në fillim të 51-s të hedhen me parashut në Shqipëri, kryesisht në rajonin e Mirditës, pra në Shqipërinë e Mesme. Edhe ndërkohë që grupet të tjera të shqiptarëve ishin hedhur edhe më përpara, sepse zyrtarisht besohet që operacioni ka nisur në 49 deri në 53. Historia e Destanit në vetveten na tregon dhe një histori më të madhe të atyre viteve, që është historia e përpjekjes veçanërisht e emigracionit shqiptar, që është me mira më mirë njerëz, të cilët nisën një luftë kundër ideologjisë komuniste, po e cila në vetvete ishte thellësisht një luftë patriotike nacionaliste për të çliruar territoret shqiptare, veçanërisht Kosovën, e cila tashmë ishte okupuar, pushtuar nga ideologjia komuniste. Intervistat e shumta, hulumtimi i disa prej arkivave shtetërore dhe personale kanë bërë që Xhemaj, duke zënë fill te Berisha, t'u japë përgjigje shumë pyetjeve për operacionin amerikan në Shqipëri. Destani iku maleve sepse në qytet, ta themi kështu metaforikisht, nuk ishte vend dhe ishte i padëshiruar këtu, sepse në 23-ën ai mbahej në burg nga italianët, pra është një lagje shumë afër Prizrenit ku po e zhvillojmë këtë intervistë,
Dhe ishte, si që quhin atë kuestura dhe sot në term italian, ishte një lloj paraburgimi edhe stacioni policisë. Dhe ai mbohej jo për motivet e tij politike ose bindjeve të tija nacionaliste, sepse ishte shumë i ri në moshë në atë kohë, po për shkak të mos bindjeve në atë kohë civile ose të tjera. Dhe duket që frymëzimin, kontaktet e para i merr në burg, kur takon disa nacionalistë të tjerë, në mesin e tyre dhe një personazh interesant nga Luma, Halil Nerguti, dhe aty duket që ai frymëzohet. Edhe gjatë kohës kur Italia po kapitullonte, kujtoj shtatorin, 8 shtator 43-s, në javët e funit të Burgosrit kishin nisur të hapin një tunel nën burg, sepse burgu ishte shumë i lirë, po thoj se i ngjitur me shtëpit e qytetarëve. Pra edhe nuk duhej më shumë se 15-20 metra sa për të kaluar poshtë një obori aty. Dhe ata kishin filluar të groponin vazhdimisht, mbas edhe prej kohës, nuk ka shumë të dhëna, mirë po në javët e fundit është punuar shumë, sepse aty e kishin bindjen se edhe nëse do kapitullonte Italia ose sepse edhe nëse do merrte si do merrte lufta fund, ata do mbesin asë mbas edhe do ekzekutoheshin sepse ishin të burgosur të një pushtuesi. Edhe rreth 9 torit në fund ata arrin ta thyen dhe son ishte me fat sepse disa të tjerë u kapën të fundit që nuk arritën të dalin dhe nga aty ai sikur të thuash i imponohet ike në male. Edhe ai nuk kthehet më asnjëherë me një grup tjetër, bëjnë një qet nacionaliste, pra ishte pjesë si quhenin ata në atë kohë të ballit kombëtar. Sepse unë në libër kam intervistuar disa shok të kohës, mjaft në moshë që kanë qenë në qetën e Destan Berishës së ballit kombëtar. Edhe pastaj në fillim ata u vun Italia nuk ishte u vun kundër gjermanëve, mirë po betejat më të mëdha e kanë pasur me partizanat e Titës. Ku kryesisht, siç e dim, edhe nga librat e historisë, edhe nga dëshmitë e kohës, partizan shumë pak shqiptarë të Kosovës kishte në fillimet e organizimit të tyre, kryesisht në serb dhe malazez, dhe këtu konsideroi si pjesën e slavizmit që asisi nuk do duhej të instaloheshin dhe partizanët që ishin në këtë mënyrë dhe kjo qetë e Destanit, pra ka detaje mjaft në libër për betejat e tij në Prizren, rreth Prizrenit, në Dragash, madje edhe deri në Kufi me Shqiprinë me Kuksin. Edhe normalisht pastaj dimë epilogun e luftës së dytë botërore, vendosjen e komunistëve dhe për të vetmja mënyrë dhe shok kritik është mbetur ikja, ratisja. Edhe madje kam një kapitull apo një kapitull aty ku thonë ratisja në terrë sepse kështu ndodhi. Jo në terrë në kuptimin e natës, mirë po ishte një ratisje që as nuk arritën të përshëndetin as me familjarët e tyre më të afërt. Dhe nga aty pasaj është një jetë tërë e ti, larkë familjes, larkë Kosovës, larkë shtëpisë të ti, mirë po me ideale të mdoja. Shqiptari Destan Berisha u lëshua 3 herë me avion në Shqipëri dhe 3 herë jetoi. Kurse në fund të këtij misioni, na del se ai ka qenë komplet i përgjuar apo i dekonspiruar ende pa filluar mirë mes një jete aktive të Kim Philbit dhe sigurimit shqiptar. Destani dhe Kim Philbi nuk takohen asnjëherë, por Destani mëson vonë për motivet e dështimit këtij operacioni, edhe kush ishte edhe Kim Philbi, nga kishte ardhur, në atë kohë kur ai vetëm ishte vendosur në Amerikë dhe arrinte, me që ishte njëri pa shkollë si i ri, ai më vonë e mëson shkrim leximin dhe arrinte të kuptoj edhe nga biseda me miqet që realisht operacioni ishte traftuar, mirë po, është e çuditshme se si njëri i pa shkollë, jo i trajnuar për agent, tipik si që njohim sot agentët e shërbimeve, nuk kishte zbulur asnjëherë këtë detaj të operacionit. Ai vendos të flasë vetëm kur arrin një moshë shumë të vonshme të pleqërisë, shumë i moshuar pas viteve 90. Dhe prap nuk e përmend me CIA-n, thot me amerikanët. Pra, ishin mësuar dhe ishin trajnuar që të mos zbulonin sepse edhe dokumenti deri në 2013-ën ishte top sekret, ai kishte mbajtur atë sekret edhe me veti në varr. Por kishte folur për hedhjen me parashut, kishte folur për Shqipnin, kishte folur si kishtin humbër shokët gjatë rrugës, por pa zbuluar dokumentacionin. Dhe se Amerikant
përkujdeseshin për Destanin edhe të tjerë të mbjetuar, mu ma dëshmon edhe në libër e kam shkruar gjatë, e dokumentuar gjatë, kujdesi ti kur ai burgoset një Jugoslavi. Dhe kishte një angazhim të madh, një përfshirje shumë të madhe edhe diplomacisë, edhe të senatorve, edhe të ambasadorit Jugoslav, dhe të gjithë që ishin në këto zyrat e marrëdhënieve jugoslavo-amerikane, që ta nxjerrin sepse nuk u interesonte vetëm si në shtetas, pra nuk e trajtonin vetëm rastin konsulor, por edhe si një pjestor i cili kishte mbetur gjallë dhe pa tjetër që duhej. Ma dje shtypi kohës në Amerikë kur ai lirohet, para kohë shkruan gjatë prej Associated Press deri te gazetat e mëdha amerikane, ka faksimile interesante që i kam gjetur, ku shkruan në titull që një i burgosur politik sa po lirua nga Jugoslavia, Tito ndërhyn, pra ishte bërë për 2-3 javë edhe atje një top lajm. Ndërkohë që historia Kim Philby dihet se përfundon në vetmi të madhe, në fund të jetës, vitet e fundit strehohet në Rusi. Ndërkohë që Destan Berisha i mbyll syt në Amerikë dhe jeton gjatë me Amerikën, pa arritur ndonjëherë tjetër të kthehet më në Kosovë. Jeta e Destan Berishës duhet të shihet edhe si fati i këtij misioni, i cili dështoi në Shqipëri. Erdhi në 68-ën, në vitin 1968, kur ishte i vetmi kosovar që kishte shpëtuar nga ato skuadronat e sigurimit të shtetit që hedheshin me parashut, pak fati ti, pak gjithshmëria ti si një fëtëtari zoti i maleve, e ndihmoj që ajtë mbjetonte edhe ta pregonte mbas edhe rëfimin e ti më vonë edhe ta kemi i sëri. A i erdi në 68-ën kur kishte nisu një jetë, të themi, modeste në Amerikë, kishte marrë shtetësinë amerikane, edhe ishte me gjitha të trim edhe guximtar dhe donte ta sprovonte edhe sistemin, mirë po edhe ta shifte familjen. Ka të tjerë që thonë se ai erdhi edhe me idenë që mbase ishte dërguar i amerikanëve për të parë se si është jeta e shqiptarëve, se si janë raportet, sepse kujtoj se deri në 66 në Kosovë ishte vërtet një regjim shumë i ashpër i Rankovićit në atë kohë, i ministrit brendshëm të Jugoslavisë Federative dhe kishte pak të drejta, por mbi të gjitha ai synonte ta sfidonte autoritetet e kohës. Dhe më shumë se një javë nuk i zgjati qëndrimin në shtëpinë e tij sepse u arrestua menjëherë nga UDB-ja. Kishte një dosje të tërë për të. Në libër ka detaje brithëruese, ka të pjesëzakonshme se si u mor, si u pyet, çfarë dosje u prezantua, si u bë shpejt gjyqi, si u gjykua, si ishin prokuror dhe dëshmitar shqiptar, shokët e tij të kohës, të cilët u përpoqën ta sfidojnë dhe ta dënojnë dhe u dënua si armik i popullit, edhe i shpallur kundër Jugosllavisë dhe interesave të Jugosllavisë dhe aktakuza dytë si bashkëpunëtor i shërbimeve të huaja në këtë rast shërbimit amerikan të kohës. U dërgua në vujtje të dënimit në Nish të Serbisë, por në libër zbërthej detajet shumë të imta të përfshirjes të diplomacisë amerikane, senatorve me emër, dhe deri sa dosja ti më në fund arriti në tavolinën e Josip Broz Titos. Dhe aty ai e merr lirinë pas 17 muajsh që kishte qëndruar në Burg, sepse kishte impresion të jashtëzakonshëm diplomatik dhe politik të Amerikës, edhe për faktin se ishte në shtetas amerikan, por edhe dyta sepse operacioni CIA-s në Shqipëri ende ishte top sekret. Ishte kulmi i luftës ftohtë dhe amerikanët asesi nuk donin që kjo histori, ky operacion të dilte në publik dhe Destan Berisha ishte një patate e nxehtë që thjesht shpejt mund të shpërthente në publik. Edhe pastaj normalisht ishte edhe në kulmin e një lufte të ftohtë që nuk dihej kur, asnjëherë mes lindjes së perëndimit se si do merrte kah. Dhe Shqipërina i të dashur shumë të tij, për dallim prej 45-të dhe 52-të kur e vizitonte vetëm me parashut dhe natën, edhe pastaj pas disa javësh dilte prapë në Greqi, sepse ose i humbte një shok ose ndiqej nga sigurimi në atë kohë, dhe nuk kapej,
E bëri në 1993-1994, kur Shqipëria kishte dalë nga rënërat e komunizmit, ishte vendosur demokracia dhe e bën më tepër një turizëm të ti, të themi patriotik, edhe arrin deri në Kukës, sepse në Kosovë nuk mund të hynte brenda, dhe madje e mbaj mend edhe atë pjesë se dëgjoj në Radio Tiranën, sepse në Prizren edhe Radio Televizioni Shqiptar dhe në Tiranë, Radio Tiranën e kapnim, edhe kishte bërë një intervistë ku fliste pak a shumë për ndjesinë e tij që nuk është arritur më ta shihet te Kosovën, edhe mbi të gjitha që ishte plotësuar një dëshirë e kahmoshme, edhe vjetër, edhe përvluese e tij për ta vizituar Shqipërinë, edhe kishte qëndruar pastaj në kompleksin historik në Kruj edhe në këto vende të tjera historike në Shqipëri. Falte guximi, ai përfundon deri në gazetat më të rëndësishme të botës, bën një personazh që kthehet në një shqetësim diplomatik dhe një lloj frymëzimi për kohën e vet, përsëmos për guximin që ai kishte. Para se të bëhet desant, Berisha del nga burgu i fashistëve italian nëpërmjet një tuneli. Në librin e dedikuar dhe të frymzuar për të, historia e Destanit nuk përfundon qetë dhe me paqe. Aty lindi edhe një histori dashurie me një vajzë më të vogël në moshë se ai, çastet e së cilës mbyllen me dhimbje dhe dyshime. Jeta e reja e Shqipërisë dhe Kosovës nuk rezervon më të mirat për Destanin, i cili vite më vonë në një udhëtim me ose pa mision, arrestohet dhe burgoset çuditshëm në ish Jugosllavi. Madje, e gjitha kjo bëhet e mundur përmes një gjyqi qesharak. Ne dim që janë disa mira që u përdorën për stërvitje, jo të gjithë për desantime, sepse zgjidheshin. Sigurisht që pjesa më e madhe arritën të shpëtojnë, por ata që u kapën, pothuajse u vranë të gjithë. Dhe nuk ishin pak, ishin shumë. Madje me shtyrë edhe emra të njohur, të dëgjuar, të cilët edhe u propaganduan fort nga regjimi komunist në Tiranë për kapjen e tyre. Pra, ishte tragjike, sepse shumë pak për këtyre misioneve funksionuan, ose ishte një brikot shkurtër. Dhe këmbgulja për të çuar ata vazhdimisht ishte një lloj llogaritje gabim dhe madje deri dhe një lloj vendimi për të dënuar me vdekje, sepse kur merri informacione që dështonin këto operacione dhe çoje të tjera, në kuptohet që ti po e çoje praktikisht drejt vdekjes shumë shqiptar të tjerë. Dushë një lloj qasje tjetër, por që me sa duket CIA më i gjashta britanike nuk e kishin të kohën dhe luksin për të menduar dhe shqiptarët u bën një lloj eksperimenti për të parë nëse mund të rrezonin një regjim komunist me desantime. Ky fakt që nga hapja dhe zbulimi i dokumenteve të CIA-s vazhdon të mbetet një prej ngjarjeve më sekrete mes ish Jugosllavisë dhe Amerikës, ku në të u përfshin edhe personazhe të rëndësishëm, një ndër ta ishte edhe vetë Tito. Dinamika e ngjarjeve të vërteta zhvillohet në Shqipëri. Është operacioni i CIA-s në vitet 1949-1953 për të rrëzuar regjimin e Enver Hoxhës, kur hodhën shqiptarët e trajnuar nga amerikanët, ku në Shqipëri ata u njohën si diversantë. Vjen nga anglishtja desantim, pra, futje në territor, pra, përfshirje në një vënd që nuk e ke ti në kontrol. Komunistët e përdorin në term tjetër, pra, i thoshin diversant, pra, për bërë diversion. Dhe, kjo është termi që sot njofin më shumë shqiptarët, për një lloj termi pejorativ. Mos harëm që këta ishin njerëz që përbashkëpunonin tashmë me vende të NATO-s dhe qëllimi ishte për të rrëzuar një regjim diktatorial për të krijuar një vend të lirë. Shqiptarët, pasaj që e Kosovës, kishin një synim edhe më të madh. Ishte edhe
çlirimin Kosovës dhe pse jo bashkimi i saj me Shqipërinë. Dhe që kjo ishte një mision dhe mi pamundur, për shkak se pas viteve 48, siç ne e dim, Tito ka një qëndrim tjetër me Perëndimin dhe kjo vështirëson gjithë projektin e shqiptarëve të Kosovës për një çlirim të shpejtë të saj. Destan Berisha u hodh në Shqipëri 3 herë me parashut. Hera por është, me sa mbaj mend, është moj i 51-tës, ose 50-tës mund të jetë, i 50-tës, pas e është i 51-tës edhe njëherë në fund për sëritin. Mbjetesa ti, mënyra si mbjetoj, nga që kam por dhe deshifruar në dokumente, në arkiva, edhe nga rrëfimi i tij vetëm që e ka lënë në një intervistë gojore në televizion në New York në vitet 92-93, është më tepër edhe punë fati dhe gjithëshmëria e tij personale. Një intuit, do thoja, një luftëtari të ri, të maleve. Ai hera por si mbjetoi për shembull, operacioni ishte vendosur që grupi i tij do hedhej me parashut në këtë vend, po e zëm ku po bëjmë intervistën. Ndërkohë që natën duke kaluar aeroplanat, cili ishin pilot polak, sepse Amerikanët nuk dëshironin që të zbuloheshin që po qëndronin mbrapa këti operacioni dhe këshin rekrutuar lloj-lloj rekrutësh të tjerë, pilot polak të njohur gjatë luftës dytë për t'i hedhur skuadrat shqiptare në atë kohë në Shqipëri. Edhe natën, me që Shqipëria ishte në errësirë, nuk ishte elektrifikuar, nga mos saktësia e hedhjes, do ishte hedhur në periferitë të Prizrenit. Ndërkohë që grupet e tëra të sigurimit edhe të ndihmuar nga banorët lokali prisnin këto grupe për t'i kapur, për t'i arrestuar, për t'i vrarë më njëherë. Dhe ai shpjegon madje në një intervistë dhe thotë, unë dëgjoja edhe zhurmën e qenëve të njerëzve që ndiqnin bolë dhe ne vazhdonim. Në operacionin e dytë kishin qenë shumë afër, aty ai humb dy shokët, njëri gjatë rënies kishte thyrë këmbën. Edhe madje Destani tregojnë këta në raportet e CIA se si kishte marrë armën dhe kishte vrarë, sepse ishte lutur shoku i tij që ta vrisë mos e lindte të binte në dorë të sigurimit, sepse ndryshe nuk mund të të shkonte. Pra ishin momente të rënda edhe për ta dhe të jashtëzakonshme. Edhe pasaj këta vazhdojnë, luftojnë për një anë ditë dy në një nga zonat atje afër Elbasanit, me sa mbaj mend në operacionin e dytë. Dhe era të tretë është ku ky ishte udhëheqës i njësisë, sepse i herën e parë kishte qenë kapiten Ali Riza Smoni dhe ai po ashtu nga Prizrena ishte kishte mbetur i vdekur në era të mëhershme. Edhe aty kishte qëndruar më së gjati në Shqipëri. Kishte pasur disa betejë, por prap pa pas mundësi me bë atë lloj misioni për çfarë ata ishin hedhur, sepse thjesht sa po arrinin në tokën shqiptare, bëi gjithçka e pamundur. Banorët lokal ishin kthyer kundër tyre dhe ishin nënshtruar nga pushteti komunist. Kishte shumë agentë shërbimit të sigurimit të shtetit që i ndiqnin këmba këmbës dhe thjesht ai pastaj kishte mësuar rrugën se gajbinte, herë kalonte në Maqedoni dhe hynte në Greqi, herë i binte në Greqi. Edhe një jetë vërtet shumë tragjike, mundimshme, mirë po edhe që ja kishte arritur të dalë gjallë 3 herë nga Shqipëria. Grupet që amerikanët infiltronin ishin kryesisht nga kampet e barit në Itali, por në ato vite sigurimi ishte shumë aktiv. Ata ishin të papërgatitur për të bërë një trupe fort guerrile.
Cia ishte në krye të këtij operacioni? Njerëzit që u hodhën me parashut bën trajnim si përfaqësor. Po të kishte sukses, Cia do të vazhdonte edhe me vende të tjera komuniste të njëjtin aksion që bëri në Shqipëri. Kur Cia dështoi dhe u tërhoq, në historinë e saj nuk u tentua më asnjëherë tjetër një operacion i tillë. Destan Berisha dhe në fund të jetës e bën një jetë modeste. Mos të them një jetë ku punon sa për të mbjetuar. Por e veçanta e ti është se kishte një vesë që mbahej veshë mirë, u thonte mirë. Mustaqet e shkurta, të thinjura, asje nuk ishte rruar. Pra ishte një njeri që kishte shije, ishte shik edhe udhtonte mjaft. Sidomos pasi kishte dalë në pension, edhe shionte atë vlirin që ja kishte dhënë Amerika, me që rinia ti ishte, po themi si në filma, ishte tragjike, ishte me të papritura, kishte momente shpesh ku nuk mund të mos mbjetonte, të mos dilte i gjallë, edhe nuk ishte fëmijë, nuk la asnjë fëmijë. Nuk ishte pasardhës, dhe kjo historia pasardhësve jam arritur me intervista disa shokve të ti, miqve, në Amerikë, ta gjej një përfundim, si është e mundur, ku ai ishte i martuar në Amerikë me një shtetase, me prerat e gjermane, nërkohë që edhe nuk ishte i vjetur për të lënë një trashëgimtar. Edhe jam befasuar edhe vetë, kur kam kuptuar nga rrëfimet e miqve të tij që ai kishte një shprehje, një ves që thoshte vazhdimisht që një luftëtar i mirë nuk duhet të ketë familje, nuk duhet të ketë pasardhës. Sepse ai besonte edhe në moshë më të vjetër që disi mund ta thrriste dikush që ta jepte një kontribut që përfshihej dika. Dhe ky përfundim i tij që një luftëtar i mirë nuk duhet të ketë pasardhës e lidh me historinë e tij të rinisë në Prizren, në Kosovë, ku i kishte lënë 3 motra. Një u zhvillua gjyqi kundër spionëve dhe diversantëve terroristë në shërbim të shteteve imperialiste. Në sallën e gjyqit asistuan punëtorë në punës të qytetit, fshatar të rrethit, familje dëshmorësh, korespondent i Dasit dhe korespondentet e gazetave Pravda, Unita, Humanite. Avukatët mbrojtës të pandehurve. Prokurori Sotir Qiriaqi, Naktakuz Leti, demaskoj dhe primtari në armiqësoret imperializmit amerikano-engles kundër Republikës Sonë Populore. A i me fakte ndorë zbulon kriminalet të spionëve dhe klyshve të spionajit amerikanë, të debestitiste, monarko-fashistëve grek dhe të neofashistëve italian. Kriminelet e hedhur me parashuta e të pajisur me armë mjetet ndryshme bën çmos për të penguar popullin tonë në punën e tij paqësore. Por populli ynë nuk i trembet provokacioneve e shantazheve. Ai diti dhe kësaj here ta bëjë të dështoj veprimtarinë kriminale të agjentëve të imperializmit. Vendimi i merituar kundër spionëve dhe diversantëve që shprehje e vullnetit të gjitha masave tona punonjëse që luftojnë pa u lodhur për paqen kundër nxitësave të një lufte të re. Më 22 shkurt të këtij viti në sallën e kinemas 17 orë në Tiranë u zhvillua gjyqi kundër një grupi spionësh diversant në shërbim të spionazhit anglis, jugoslav dhe grek. Trupin gjykus e kryeson major Mustafa Qilimi. Ndihmës prokurori përgjithshëm, shoku Sotir Qiriaqi, na aktakuz dhe ti vënëdukje tentativën e imperialistëve të amerikano-anglis dhe të satelitëve të tyre titist dhe monarko-fashist për të penguar zhvillimin paqësor të Republikës sonë. Shërbimet e spionazhit anglis, jugoslav dhe grek grumbullojnë kriminalët shqiptar të arratisur i armatosim në armë të ndryshme,
me pushke, me bomba engleze dhe amerikane e i hedhin në tokën tonë për të vrarë njerëz e për të shtënë panik. Por larat e tyre, të nënshtruar nga dollari dhe sterlina, mundohen më kohë që të prishin punën paqësore të popullit tonë. Ky popull i ka zënë këta klysht imperializmit dhe u kërkon llogari për krimet e për trafin e tyre ndaj Abdeut. Kriminelli Qazim Xhake, agenti i tisve të Jugoslav, përgjigjet për krimet e tij. Kulaku bandit Duhe Vuksani, që ishte jetur për gjatë, e kishë menduar se po të binte në përpjekje me forcat e sigurimit të popullit, do t'i dridhe i zemër, por që për paragjyqit do të dridhe i deri, këtë nuk e kishë menduar kur. Rojtari Trim dhe Vigjelen të Kurant Saraci tregon se si zuri diversantin Qazim Xhake. Dëshmimtarët pohojnë krimet e tyre. Në pretensën e tij prokurori vënëdukti aktivitetin armiqësor të imperialistëve dhe të agentëve të tyre. A i kërkon dënimin e merituar për traftarët e Abdeut. Avokatët bëjnë mbrojtjen e pandehur. Drejtësi e popullit gjykon dhe dënon pa mëshirë ata që me pike me bomba duan të krijojnë një kasapan tjetër e të dëmtojnë në zhvillimin paqësor të Republikës Sonë Popullore. Paqë kërkojnë të pengojnë mercenarët imperializmit. Nga ana e gjyqit të lartë ushtarak u zhvillua procesi i spionëve diversant në shërbim të imperializmit amerikano-englez. Prokurori ushtrisë popullore nën kolonel Siri Çarçani i paraqit i gjyqit akt akuzën. Janë fajtorë për krime kundër popullit, Ethem Çako, Kasem Zhupa, Lokman Lutfi. Në gjyq asistojnë korespondent nga vendet miqë. Gjyqit ju paraqitën prova mbi veprimtarinë e tyre për spionët dhe diversantësh, parashuta, stacion radiofonik, armë. Pas procesit të vazhdoj disa dit, kryetari gjyqit të lartë nën kolonel Suaib Panariti shpalli vendimin e gjyqit. Spiona diversant muarën dënimin e merituar.